Pse ka fatkeqësi? Shumë fatkeqësi. Islami është publik sot. Ka mu konen edhe mba publik. Se më honë mërë Ka mu falen edhe në aeroport, edhe në qeveri, edhe në fakultet. Po javë garantoj. Unë po javë garantoj, po javë nështroj. Po javë nëshkruj. Sepse në qovë se nuk ndodhë Se kjo, ky vend nuk e duran ju keni me izolu Nuk e duran këtë popull. arabizmin këtu. Jo, s'është arabizëm. Nuk e duran terrorizmin arabizëm, këtu. s'është terrorizëm. Se duran Bin Ladenin këtu. Ti e terror. A është terrorist Bin Laden? Ti je terrorist. A është terrorist ose ma Bin Laden? Përgjithësh në pyetje. Se ti s'di ku me shku se zëgon. Ti Ti je terrorist. Po jo. Në qovë se më hën drejten. Tu sheriatin nuk e duran. Nuk e duran. Në po thom që ka kalu koha Që jote. tu. Ka mu falen në aeroport. Ka mu falen. Nuk e duran. As nuk ka më ndodh kur. Fushata e madhe për Shamin. Fushata e madhe për drejtën për mësim besimin. Është pjesë e islamit politik. Islami politik është islami i cili nuk kënaqet vetëm me besimtarë që i kanë xhami. Ja, ai është islami pa kënaqur, ai dën me hin gjithkund. Ai dën me hin shtet, shkollë, kulturë, familje, gjithkund. Që kjo është esenca e islamit politik edhe esenca ati që quhet fundamentalizëm. Fundamentalizëm do të thotë më kthyn bazat e besimit. Do të thotë më kthyn 1500 vjet pas mesjetën e hershme, edhe me jetu na, si shoqëni bashkëkohore, si shoqëni që pretendojmë me shku në Evropë, me jetu, qysh kanë jetu, edhe qysh kanë menu Arabt e para 1500 vjetë. Ajo s'ka me ndodhë kur. A thot që mos besimi është me i keq se vrasja. Luftoni lojtarët, vritnin, tiqni, për lojtarët deri sa të vendoset shundimi i fjallës Allah. Surët e Medinës janë plot dhunë. Surët e Medinës janë të mbushura me dhunë. Këto që po fleti, këta janë zitje oreti, kjo është thyrje. Isisi thirët pikërisht në të surë. Nuk është e mirë. Duhet të ndishni dhe të vrishni lojtarët. A thot që gjithë. Tash, nëse na i quajmë lojtar këtë ata që s'besojnë në Islam, s'është e vërtetë. I bën që duhet t'i vrasin të gjithë. I dhujtari në ata që i besojnë në dhujtari, zotëri Berim. Se duhet të vritet ai. Se duhet të vritet ai. Nuk e ke çfarë. Se duhet të vritet ai që nuk e do. Po më keq. Po thuhet bëhet thirrje për ta vrarë dikë, pavarësisht çka. Tekstualisht. Po vrasja çdo kontekst është vrasje, do të thotë privim. Mosbesimi te Elbekare thotë është më i keq se vrasja. Që do të thotë se mosbesuesin duhet me vrarë. Edhe është vrasje legjitime. Konsideroj se opinioni Shevqet Krasniqit ka bazë kuranore. Surja Nisa thot tekstualisht, gratë duhet me ju nënshtru burrave. Edhe në momentin kur ato nuk u nënshtrohen burrave, burrat kanë drejt me përdor dhunë ndaj tyre. Herën tjetër ku të vinë, këto ka me marrë Kuranin me veti. Ose e mërti. Tekstualisht. Unë e di përmend. Nëse do me unë e di Kuranin përmend. Nuk i nënshtrohet burrit, ai ka drejt me përdor dhunë. Mirë, kjo mund të verifikohet pasi që Kurani e ka shumë kusht në shtëpi dhe mund ta shikojë. Kështu që Shevqet Krasniqi ka drejt në aspektin doktrinor, se Kurani e legjitimon pa barazin gjinor. E legjitimon? Pse legjitimon? E legjitimon? Pse legjitimon? Është shumë e qartë. Se Kurani o shkru në një ku, kur s'kanë ekzistu këto koncepte si barazia gjinore, të drejtat e barabarta. Kurani, sikurse edhe Biblia, sikurse edhe Tora, janë dokumente patriarkale, që reflektojnë pushtetin e burrave në shoqëri, më shumë se sa vullnetin e Zotit.